Pse nuk duhet m'ja kontrollu partneri telefonin? Po nuk duhet, se mund gjesh gjëra që s'do të pëlqejnë në radhë të parë. Shumë ma mirë safe zone. Edhe unë kur Jo, jam na e këshyri, a pse, ne. Ja, ma mirë jo. Do me thënë, po gërmove do gjesh, Do e, gjesh. kupton? Kështu që më mirë. Juve, a ju kanë kontrollu partneri juve? E, ja. Jo, mua personalisht. Pak jo. të këtë Me se sa di. di unë, ë? Ja, Paktën këtë se di. Se ai se di që unë ja kam kontrolluar, që e morë vesh tani. Po edhe unë, për shembull, kur kam partnerin që futet që bën banje e kështu, edhe e marr celular, shoh dhe fotot e mia, fshin dhe gjë që nuk kam qef. Sa e bën foto shumë afër, foto që unë si pëlqej, edhe pastaj e fus dhe një kontroll kështu të shpejt. Request e këto. Ku hin mas pari, ku hin mas pari, Instagram, Snap? Po Instagram, jo, Snap s'ka, si e lejon, nuk ka, S'ka jo. Snap. Po që Instagrami më shumë, Instagramin. Instagrami. Pastaj e lë edhe pastaj më vonë i them që e kontrolloj një çik. Po mirë, ha, Ha, gjete gjete diçka? Kishte gjë. Jo.